Ligji për përdorimin e gjuhëve, i miratuar në vitin 2006, i një gjuhë shqipe dhe serbe si gjuhë zyrtare në Kosovë dhe i trajton alfabetet e tyre si të barabarta. Meqense këto dispozita ligjore nuk respektohen gjithmonë nga institucionet publike, në vitin 2012, Qeveria e Kosovës ka themeluar zyrën e Komisionerit për Gjuhët për të monitoruar zbatimin e këtij ligji, përderisa ka emëruar Slavisha Mladenovicin komisioner për gjuhët. Në përpjekje për të siguruar se institucionet e respektojnë ligjin, komisioneri dhe stafi i zyrës kryejnë hetime për shkelje të mençme të ligjit me vet iniciativë ose pas pranimit të një ankese, punojnë në ngritjen e vedijes së publikut në lidhje me të drejtat gjuhësore, si dhe u afrojnë këshilla dhe ndihmë qytetarëve dhe institucioneve për të drejtat dhe detyrimet e tyre sipas ligjit. Zyra gjithashtu ndërmjetëson në mes të ankuesve dhe institucioneve. Kada Kancelarija povjerenika za jezike dobije žalbu građana, prva aktivnost koju obavljamo je razmatranje žalbe i razmatranje nadležnosti Kancelarije povjerenika. Ukoliko utvrdimo da je Kancelarija povjerenika nadležna za rešavanje te žalbe, za rešavanje tog problema, onda preuzimamo mere koje su u našem mandatu. Pre svega, to je proces medijacije. Pokušavamo da neadministrativnim sredstvima rešimo problem koji je naveden u žalbi u saradnji sa institucijom i onim koji je podneo žalbu. Përveç gjuhës shqipe dhe gjuhës serbe, si dy gjuhë zyrtare në nivel qendror, ligji njeh edhe gjuhë tjera si gjuhë zyrtare ose gjuhë në përdorim zyrtar në nivel komunal, bazuar në përqindjen e popullsisë apo traditën e përdorimit të atyre gjuhëve. Shembull i kësaj është komuna e Prizrenit, ku gjuha turke është gjuhë zyrtare, e cila është folur tradicionalisht. Të gjitha ato komunitetet të cilat arrin mbi 5% të popullatës së një komune, atë gjuha atyre duhet të trajtohet si gjuhë zyrtare, ndërsa në qovë se përfaqësuesit e një komuniteti kalojnë 3% të popullsisë së përgjithshme të asaj komune, atëherë ajo gjuhë është gjuhë në përdorim zyrtar. Në për komunat e Kosovës, përveç gjuhës shqipe dhe serbe, është gjuha bosnjake, gjuha turke si gjuhë zyrtare, ndërsa në disa komuna ato janë edhe gjuhë në përdorim zyrtar. Misioni OSBE-s në Kosovë, në kuadër të mandatit të vetë për të mbrojtur dhe promovuar të drejtat e njeriut dhe të komuniteteve, ka ndihmuar themelimin e zyrës së Komisionerit për Gjuhët dhe reformimin e politikave gjuhësore. Misioni vë theks të veçantë mbi të drejtat gjuhësore dhe ofrimin e shërbimeve në gjuhë zyrtare për të siguruar se të gjitha komunitetet në Kosovë kanë mundësi të marrin pjesë në jetën publike dhe të kenë qasje në shërbimet e ofruara nga institucionet. Ne kemi punuar me institucionet të nivelit qendror dhe lokal, ngritjen e kapaciteteve. Me ngritjen e kapaciteteve kuptojmë që i kemi trajnuar do të thotë një numër të madh të përkthyesve dhe zyrtarëve komunal në për komuna në implementimin sa më të mirë të ligjit për përdorimin e gjuhëve, si dhe me ngritjen e kapaciteteve të nivelit qendror, si zyra e Komisionerit për Gjuhët, në mënyrë që ata sa më mirë në të ardhmen të bëjnë pak a shumë monitorimin dhe implementimin e ligjit për gjuhët. Si pjesë e mandatit për të hetuar shkelje të mençme të ligjit, stafi i zyrës së komisionerit vizitojnë institucione të ndryshme në përpjekje për të gjetur zgjidhje. Sot, ata po vizitojnë aeroportin e Prishtinës për herë të dytë. Komisioneri do të takohet me menaxhimentin e aeroportit për të kuptuar arsyet pse rekomandimet e tyre fillestare për përdorimin e gjuhës shqipe dhe serbe në shenjat e terminalit të ri nuk janë zbatuar. Në shumë raste, shenjat në gjuhën shqipe dhe serbe kanë pasur gabime drejtshkrimore ose versioni në gjuhën serbe në përshenja nuk është përfshirë fare. Ovo je jedna od naših inicijativa. Mi nismo imali žabu na aerodrom, ali zbog natpisa u medijima pokrenuli smo monitoring i istragu.
akoma presim të arrim rezultate. Në ndërkohë, zyra do të shqyrtoj hapa të ardhshëm të cilët përveç vazhdimit të bisedimeve mund të përfshin edhe masat administrative. Agencija koju su oni angažovali za prevode na srpski, albanski i engleski nije svoj posao odradila kako treba i aerodrom je u stvari, uprava aerodroma je žrtva jer su oni uložili novac u izradu, u angažovanje tih konsultanata i nisu dobili dobar rezultat. To je u stvari i primjer svega onoga što se najčešće i događa na Kosovu, da volja postoji, ali da ne postoji kapacitet da se neki problem reši, tako da i dalje smo u problemu. Sidoqoft, shumica intervenimeve nga ana e zyrës japin rezultate të menjëhershme. Në secilin rast, institucionet janë të gatshme për bashkëpunim, marrin këshillat dhe rekomandimet nga zyra dhe zotohen se në të ardhmen rastet e tilla nuk do të përsëriten. Në disa raste, kur ankesa ka të bëj me mungesën e dokumentit të përkthyer në njërën gjuhë zyrtare, ato në një kohë shumë të shkurtër bëjnë përkthimin e atyre dokumenteve dhe për këtë gjë e informojnë zyrën e komisionerit për gjuhë. Në këtë rast, konsiderohet se ankesa është zgjidhur dhe ky rast të mbyllet. Ka raste tjera kur ne bëjmë rekomandimet lidhur me ankesat ose këshilla për institucionet, ato zotohen se do t'i përfshin ato rekomandime, e zyra bën mbikëqyrjen e atyre rekomandimeve gjatë zbatimit të tyre. Po i përmendi disa raste të ankesave, një qytetar nga një komunë e caktuar është ankuar që nuk i është lejuar përdorimi i gjuhës boshnjake në atë komunë, duke qenë se kjo gjuhë është gjuhë zyrtare në nivelin komunal të asaj komune. Urdhane, ullëzoj. Potrebna mi je vaša pomoć u vezi... Valaj, nuk po të kuptoj, qa po thu? Izvinite. Nuk kuptoj. Da li ima neko ko razume bosanski jezik? Po. A fol neko bosanski jezik? Nuk kuptoj, ne razumem. Zyra ka ndërmjecuar, ka kontaktuar përfaqësuesit e kësaj komune, ka dërguar shkresën dhe ka kërkuar që në të ardhmen rastit e mos përsëritet. Rasti tjetër ka qenë për shembull një qytetari kur është ankuar se nuk ju ka lëshuar dokumenti identifikues nga Agjencioni i Regjistrimit Civil në gjuhën turke. Ben kimlik belgesi için gelmiştim. 2 gün önce aldım. Ama Türkçe olmasını da istiyorum. Kuptova, ama yok ki. Ta komun sin gjuhën shqipe. Po para dy ditë të komaletën njoftimin. Po këtu masë jonë gjua turke, gjuhë zyrtare, po du me qenë gjuhën turke dhe të njoftimi, si është mundësia. Kemi ndërmjetësuar edhe këtu, kemi vizituar Agjencionin e Regjistrimit Civil duke sqaruar rastin edhe të njëjtit na kanë kthyer përgjigjen që dokumenti i është prodhuar në gjuhën turke, mirë po qytetari do me thonë ka haruar ta cek se donë ta kërkoj dokumentin pikrisht në gjuhën turke. Dhe dokumentet që lëshohen në gjuhën turke, dokumentet identifikuese, bëhen me kërkes të qytetarit. Cëna të kanë opcionet? Po, formularën e shtamus. Qohën formularën? E plëson formularin, aty e ki edhe opcionin për gjuhën cilën dëshiron ti me zgjedh. Nëse që dëshiron gjuhën turke, e plëson me shenjën tik të gjuha turke dhe sjell përsëri aplikacionin. Është gjithçka në rregull pastaj. Faleminderit shumë. Një rast tjetër që është ngritur përmes Këshillit Konsultativ për Komunitete, kur një qytetar është ankuar se Agjencia për Zhvillimin e Bujqësisë nuk ka vendosë të gjitha informatat në dy gjuhët zyrtare, kur ka hapur ftesën për propozime. Kako da te pomognem? Izvini, ali ne znam da pričam srpski. Nema problema, samo sam htjela da vas pitam da li možete da mi osigurate dokument na srpskom jeziku. Izvini, ali ne razumem. Srpski? A kao dokument?
ala nema srpski jezik. Në këtë rast, Zyra ka përgatitur raportin me rekomandime ad hoc për agjencin edhe ka kërkuar nga ata që informatat të cilat mungojnë në gjuhën serbe të vendosin sa më parë dhe afati i aplikimit të shtyhet edhe për 15 ditë. Për kundër sukseseve në raste individuale, zbatimi i plot i ligjit për gjuhët zyrtare është ende larg. Mi zaista smatramo da postoji još puno prostora za poboljšanje primjene zakona o upotrebi jezika. Mi smo svi svedoci svakodnevnog nepoštovanja tog zakona na putevima, u institucijama, od strane različitih preduzeća itd. Smatramo da svi akteri na svim nivoima mogu učiniti puno više kako bi u potpunosti sproveli zakon. Zyra e Komisionerit për Gjuhët, e mbështetur nga misioni i OSBE-s në Kosovë, organizon fushata informuese, vizita në teren, si dhe punëtori e trajnime të ndryshme për të ngritur vedijen e publikut dhe institucioneve për ekzistimin e zyrës dhe për mandatin e saj. Kemi punuar në ngritjen e vedisimit edhe për ekzistencën e zyrës e Komisionerit për Gjuhët, përmes fushatave mediale, përmes prodhimit të radiospoteve, posterve, fletpalosjeve të ndryshme. Si pjesa aktiviteteve të tyre në teren, Zyra e Komisionerit dhe Misioni OSBE-s kanë organizuar punëtori artistike për të rinjët në pej, për t'ju mundësuar të shprehin artistikisht të kuptuarit e tyre të drejtave gjuhësore. Komisioneri shpesh i viziton edhe zyrtarët e nivelit qendror dhe lokal dhe universitetet. Por institucioni ka për obligim me siguru shërbimin në dy gjuhët, ose në përkryqës, ose me kolegë tjera që do flasin gjuhën tjetër zyrtare, pse une kur po foli për gjuhë zyrtare nuk menoj për gjuhën serbe në institucionet ku janë shqiptarë për shembull shumica, po krejt gjuhët zyrtare në krejt Kosovën, se njëtin shembull mund të gjeni edhe në Veriun, kur gjuha shqipe nuk po përdoret në nivelin e kënaqur. Na jemi këtu me tregu shembullin e mirë, apo? Bih apelovao na sve građane, na sve aktere da učine sve kako bi se ispoštovao zakon o upotrebi jezika. Svako ima pravo da koristi svoj jezik i ukoliko to pravo nije omogućeno, imaju pravo da se žale kancelariji poverenika koje će im pomoći da to svoje pravo ostvare.